Kanë filluar punimet në rrugën e Shllakut, një segment mjaft i rëndësishëm pasi përveç se i shërben banorëve të njësisë administrative Shllak, ndikon edhe në zhvillimin e turizmit malor. Kjo rrugë përveç se banorëve të njësisë administrative, kjo rrugë ka kanë faktikisht shumë e amortizuar. Përveç se i shërben banorëve të Shllakut, i shërben edhe njësive administrative tjera, siç është Temali. Pasi kalojnë këtë rrugë, se kjo rrugë i lidh Temalin, Shllakun edhe Kuptysh edhe Pasqyrën. Një rrugë ka qenë shumë e domosdoshme për banorët që ne jetojmë këta. Shllaku tash 30 vjet që ka pas këtë rrugë, si po bëjmë na sot. Kjo që rrugën e gëzoshin shllaksit edhe ju që vini me vizitu. Me të thënë drejtën kanë përnosur mos asnjëherë në rrugë se për zotën shko drejt këto kanë bën 2 orë. Sot mas më pas na le sa pun tuja për 1 orë mrin këtë lagje, këtu në dush. Gjithsesi, kjo rrugë përveç se banorëve të njësisë administrative Shllak ju shërben edhe mbi 90% të njësisë administrative Temal pasi ju përshkojnë këtë rrugë. Kjo rrugë lidh mbi 15 fshatra të njësive Shllak dhe Temal, por edhe qindra banorëve të njësisë administrative Postrip dhe Gurizi të fshatrave Vilës dhe Mazrek. Momentalisht po bëhet shtrimi me çakull, zgjerimi e rrugës, kanalet kulluese dhe e të tjerë.